Se ia cu zori ce do mir acces. Ne periu de alcohol, prin moatia în armai. Din 1999. Duke bas pe pro almeni grup ni ars criminal. Ta ne portan i tpa identifikuar. Tu organizuar të veshur në uniforma policore, pa paramilitare, ushtarake. Ka shka këtu në mutje të mëdo, apo të cënim, të integritetin të shorë, ose të shëndetit. Friksim, dhe populatës e pamërtu civile. Vrasje, urdhërim për zhvendosin populatës civile për shkaqe që lidhen me konfliktën dhe luftën. Dhejtuar me qëllim kundër popullësisë civile, ose ndaj individve të veçantësimi, që nuk pare pjetër në drejtë një konflikta për luftë. Ashtu që gjatë konfliktet me karakter jo ndërkombëtar, të zhvilluar në mes pjesëtarëve të ushtrisë në teren të Kosovës, dhe forca ushtarake të Republikës Federale të Jugosllavisë, dhe forcave policore të Serbisë, me dashi i shkelje rregullat të drejtës ndërkombëtare kundër personave civil, i akuzuari Çedomir Aksiç, me datën 15 janar 1999, në fshatin Reçak të komunës së Shtimit, duke bashkëvepruar me një grup njerëz kriminal. Tani për ta identifikuar, grupi ka organizuar i veshur në uniforma policore, paramilitare, ushtarake, ka shkaktuar hutje të mëdha në cilin të integritetit turkor ose të shëndetit, friksim ndaj popullatës së pamërshtë civile, vrasje, urdhërim për zhvendosjen e popullatës civile për shkaqe që lidhen me konfliktin e luftën, drejtuar me qëllim kundër popullatës civile ose ndaj individëve të veçantë civil që nuk marrin pjesë në drejtë një konflikt apo luftë. Ashtu që ka marrë pjesë në vrasjen e Hajris Brahimit, Hakim Murati, Sabri Murati, Arif Murati, Ahmet Mustafa, Sadik Mujotës, Skender Halilit, Hanumshar Mujotës, Natmir Çetirisa, kishin filluar surmet, e amotosra në dytim të popullatës civile, dhe të drisa i mëshuri Hajris Brahimi, tani më ndjerë, kishte filluar të largohet nga shtëpia e tij, dhe të shkonte në drejtim të malit. Pa pritë masi akuzuar me grupin e tij, ka shtën me armë zjarë në drejtim të tij, dhe është goditur më njëherë. Ashtu që pas disa sekundash, Hajris Brahimi, tani ndjeri, kalon për tokë i vdekur. Fillimisht kemi siguruar adresën të cilën e ka pas në rubrikën e Kosovës, e njëti nuk ka qenë në prezantas njëherë në atë adresë, gjatë kohës sa është kërku. Kemi vepru si pas procedurat që jemë parafar me kodin e procedurës penale, kemi lëshuar më dhëres, në cilën e në më dhëmë, kemi në munges të sigurimit të prezentës e ti, gjazbatimit të hetimeve, kemi siguruar adresën, ku i njëti, e ka në rubrikën e servis. Kemi bërë kërkes për mes bashkëpunimit të juridikën dhe kontarë, me qëllëm që të dërgohet ftesa që të merët në pytje në cilësinë dhe të pandem në pokurinë speciale. Kemi marë përgjigje për mes Departamentit në bashkëpunimit të juridikën dhe kontarë, se nuk ka mujtë të sigurohet prezenca e këti pandemuri, atëherë, në qenë si janë plesu të gjitha kushtet që dhe para pa me kote për kushtë penalës, kemi prit afati ligjor që është për 6 mujtë ditë për shpallje publike, kemi bërë kërkes, që ka të sfilomisht për shpallje publike, me që dhe që të njoftohet i njëti, pasi ka kaluar afati për 6 mujtë ditë, që është përsaktuar me dispozitat kote për procedurës penale, kemi konsideru se janë plesu kushtet ligjore, bazuar në dispozitat ligjore, kemi paracit akta kus, për gjykim në munges. Bashtu, gjithashtu duke vepruar në basë të dispozitave të kodit procedurës penale, kemi bërë dhe shpallje publike në faqen zyrtare të prokurorit shtetit për aktakuzën dhe kohën në mbajtje se kësaj sanse. Gjykata konformimi 303 paragrafi 4 të kodit të procedurës penale me akvendim bë gjykimi në munges dajtë akuzurit Çedomir Aksiç, pasi që janë plëcuar kushtet ligjore nga rejni 303, paragrafi 7 dhe paragrafi 8 i kodit të procedurës penale. I akuzurit Çedomir Aksiç do të përfaqësohet nga mbrojtësi avokati Zharko Gajić gjatë kësaj procedure penale.